Një pamje e tillë është bërë krejt e zakonshme. Automjetet përshkojnë këtë terren për muaj me radhë e me procesin e punimeve. Larg duket përfundimi i autostradës Prishtinë-Podujevë. Pritjet e qytetarëve rrugëve vazhdojnë të jenë të gjata. Rreth 4 orë kom bërë parja, me shkuën Prishtinë. Më do këmë shkuën 10, anë 2 shkove, me në zezita dhe mjekun. Punimet e nga delta të lashe po shkaktojnë tek qytetarët. Po në të përshëtën këtë të lashe, që me po. Po manuhën më dha ka i sathë, dhe po vinë për punë tjeltë. Ato pengruen, nërmar ka pak, po duhet me po sobër pak. Problematike këtë vonesa parashien të jenë edhe për mërgjimtare që pritet të vinë. Si pas tyra, autostrada Prishtinë-Podujevë do duhet të ishte prioritet si projekt. Kje ka pëqen e nevojshmja. Jo, për shembull për Shkopës, s'jo më në dhe për ato mi bo, po. Kjo është kryesorja. Kryesorja është kjo se veti që mas pakti që tash në gusht në vinë 500.000 mërgjimtare. E nësot për shembull ka me pritë e 10 orë. Unë e marë par promë, qëfar plurë, qëfar të merri. Televizioni ka tentuar të marë një qëndrim nga Ministria Infrastrukturës për procesin e punimeve, por nuk ka marë përgjigje.